Nuk mendon fare që një një tavolin rajonale, Kosova duhet me qenë se fundi fundit a e përfason Kosovën, a i shërben Kosovës, ose duhet me i shërby, jo egoz vetë. Këto jënë tipare tipike totalitare, në dëgjoni, mërni, letëzoni, studioni, shini... Zotini, ju e dini shumë mirë që dhe zoti e se përdo dhe probleme, zotin Rama. Vishta përdo dhe kjali, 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 rrethona serioze për vendin e vetë, e përfaqëson vetëm vejten, mm -hmm. edhe egon e vetë, atire nuk është të përfaqësu shtetin e vetë rrjedhimisht, edhe këto jënë karakteristikat njerëzve, cilë të kontrollojnë kretë sistemi njën totalitore dhe a që ju bënë për tjertë, a që ju bënë për vendin e vetë. E njëta situatë është me e, reagimet e ti kundrejt sekretorit Blinken, e njëta situatë është tash, e, gjoni, në dëgjoni, në mardhenjë ndërkomtori, kisha lutë juve që i një këtu shikoni gjitha rethonat, shikoni deklaratat, kur nuk përdoren fyërje personale. Egzistojnë veç dy rastet të veçanta, kur në mardhënje ndërkumtore përdoren fyërje personale, ose kualifikime personale. I bojnë diktatorët dhe totalitarët kundër tjerve, ose demokracit kundër dikuj që e ka tepru me totalitarizem. I thojnë diktator, i thojnë tiran, mirë po. Në rëthon tjera ju kisha lutë juve, qytetarve që nga shikojnë do, mm -hmm. le ta gjenjë një rast të vetëm, kur lidert normal në demokraci përdorin kualifikime personale kunder personaliteteve tjera të vendeve demokratike, të zxedhun me vota, kërkush si përdor. E fundit të kjo e lajqakut, shikoni, e, unë nuk e di që shka më usil,